Fëmijët flenë me barkun bosh, pak buk, pak uj, pak drit. Fjalët që për 21 ditë në grevurie gratë naftotare i thanë me zë, ishin shkruar në mure. Me këto mesazhe shprehen dramën që po jetojnë dhe kërkojnë reagimin e shtetit. Shteti ekziston vetëm për interesat atyre atje. I bejthirë kryeministrit të veri dorën në zemër, është ai që na ka lënë në këtë gjendje. Fëmijët nuk e njohin privatin, duan buk. Shteti duhet të jetë përgjegjës. Ka mall për fëmijët. Nga ambienti ku qëndrojnë të ngujuara, denoncuan se po kërcënohen. Mos na kërcënojnë për telefona, lini grevën, pas keni vdekur aty. Qa nuk na thonë, qa nuk po dëgjojnë, presione nga më të ndryshmet. Shumë veta që vinë aty jashtë thonë, dili na greva, do na bëjnë presione. Ditët pa ushqim dhe ilaçe u kanë rënduar gjendjen shëndetësore, por gratë naftotare thonë se nuk do dalin prej aty të gjalla pa 13 pagat e fituara me gjyq. Mos të na detyrojnë të bëjmë një vetë flijim që të ngelet një histori. Naftotarët e kryeministri Rama për ditë me radhë replikuan në distancë për kushtet e ndërprerjes së grevës dhe nuk e kanë gjetur gjuhën e përbashkët. Ndaj presidenti Ilir Meta bëri thirrje për vendosjen e menjëhershme të dialogut mes qeverisë dhe grave greviste e naftotarëve për një zgjidhje sa më të pranueshme të kërkesave të drejta të tyre. Është shumë e rëndësishme të bëhet çdo përpjekje, pa vonesa të mëtejshme, për një trajtim të përgjeshëm shtetëror dhe njerëzor të kësaj çështjeje, me qëllim zgjidhjen e kësaj situate të rëndë sociale dhe humanitare, përpara se të përballemi me probleme shëndetësore që mund të rrezikojnë jetën e të ngujuarëve.